tani në datën 5 në datën 15 tetor luajm miqësore me Bullgarinë, më pas në datën po 15 nëntor kemi jo check-in. Kemi Moldavinë edhe ishujt haroj këtu. Si pritet të jetë skema? E njëta skemë, ndeshja miqësore është për të parë alternativa të tjera, besoj unë. Dy lojtar kanë nikur, janë larguar. Bare më duket të ka larguar. Po, Kedi Bare është larguar se ka një ndeshje të rëndësishme në kampionatin spanjoll me spanjolët. Kedi Bare më duket se është larguar domethënë përfundimisht. Nuk e di, më duket Bajrami, më duket është larguar. Dhe Bajrami është larguar për shkak të një dëmtimi. Këta të dy janë larguar. Ja, është afruar edhe Çuni. Marvin Çuni i Frosinones. Po, është afruar për të parë. Shumë mirë që shifet ndonjë lojtar i ri. Pra, ato idet që ka piketuar trajneri apo ato alternativa të cilat nuk i ka ndoshta të qarta 100%, shumë mirë të testohen në miqësore këto, sepse dikur i testonim në ndeshje zyrtare. Unë uroj që ai 11-shën që futi në ndeshjen me Çekin të mos e aplikoj fare ndeshjen me Bullgar. Unë uroj me sa pashun, domethënë të paktën nga të dhënat që ka, sepse nuk do aktivizohen pak a shumë ata dhe unë edhe mua më duk pa sens. Tani çfarë do të bësh? Do të fitosh prapë Bullgarinë? S'na intereson fare. Çfarë të duhet Bullgaria që ta fitosh? Do të thuash ti që duhet bilanc pozitiv, nuk do të uli dhe Grinton ndoshta, ëh, nuk do të uli dhe Grinton apo jo. Shikoj, unë mua më duket luks tani të futesh në 90 minutë tjetër Gjim City me Bullgarinë. Pikërisht. Larg qoft, pse një dëmtim? Për çfarë arsye do duhet i dëmtosh, domethënë se varet se çem ku mund të provosh një alternativë B të kontare sa. Një alternativë B për shembull në rast se mungon Gjim City, cila është alternativa? Në rast se mungon apo ku diun, domethënë që kanë lojtarë të tjerë. Seferi, cila është alternativa? Një kombinim Asani me Cikalleshin apo Asani me, nuk e di, me Uzunin. Një gjokre tjetër, një mendim ndryshe. Ose duhet i jap, unë shpresoj shumë, po të më dëgjonte mua, na Zot na ruaj, pastaj. Nuk e di, thuaj. Unë kam një dëgjon ai, disa thonë që dëgjon shumë. Jam jo i dhën, por domethënë më pëlqen shumë tipi lojtarit Ernest Muçi. Duke qenë një çik Tiranës vetë, ai ka dalë nga Tirana, po më pëlqen shumë si lojtar. Absolutisht, vetëm vjen çudi që nuk i kanë dhënë aq, më duket sikur nuk i kanë dhënë aq hapësirë sa duhet. Është vërtet lojtar shumë i mirë. Dhe në qoftë se ne kemi produkt, një prodhim posafi Superligë, se Asani dhe Ramadani kanë ardhur në Superligë, nuk kanë dalë. Patjetër. Kurse Muçi është realisht dalje prodhim i Superligës. Është një lojtar me të vërtet shumë i mirë. Unë do doja ta shikoja një herë Muçin si në pyk, ndoshta jo, sa ai nuk luan tamam pyk, po një 10 apo një sulmuesi dyti fshehur. Kjo është mundësia për ta provuar. Kjo është mundësia për ta provuar dhe do ishte kështu, sepse shikoj Muçi është një lojtar i ri, mos harojmë. Aslani nuk është më i vjetër në një lloj, një moshka, një 21-20 tjetër, ja. Pra them, nuk është një sa ka ardhur në kombëtare. Ka nevojë edhe ai që të mësohet pak me peshën, ë? Pak nga pak un them që mund që do eci në kombëtare, do eci gjatë në kombëtare dhe do eci me baza shumë të forta, sepse i ka të gjitha karakteristikat. Ne kemi parë çfarë ishte ylli pa diskutueshëm në kampionatin ton me Tiranën. Absolutisht. Edhe pse luti pak. Aftësia e tij është e jashtëzakonshme dhe për mendimin tim është një nga ato lojtarët që bëri mirë që u largua nga kampionati shqiptar. Jo, për të rritur performancën dhe vlerën e tij, sepse sado që kampionati. Pse do Tiranën e Kelida e shofun? Me këti, me këti tifozë të ti. Unë jam tifozë, pse do të jem tifozë që të dua një gjë, dua futbollin në Nardi. Pse? Ne kishte ishte vatur. Po tani, futbollin. E tha, kam për zemër si Tiranës që jam, e tha, kam për zemër si Tiranës që jam. Unë do doja të kishte ndenjë një dy vite të tjera, domethënë te Tirana. Që të merrte Tirana një dy tituj. Unë po them në aspektin personal, për një lojtar si Muçi do kishte humbur kohën. Çfarë do përfitonte Muçi më tepër këtu? Do bënte sa gola në kampionat me Laçin, me Kastriotin, ëh? Asgjë. Një pyetje kam. Ai do ketë një performancë të lartë sepse s'ka shumë që ka ikur nga Shqipëria. Do filloj të rritet si lojtar, do të rritet vlera dhe prestigji atje dhe kombëtare natyrisht që ndihmon për të bërë, si thua, vitrinën e duhur dhe për të patur pjatën e duhur në arenën evropiane. Muçi të qëndrojë në kampionatin në Europë, si thua, për prestigj, sepse është kampionat, kanë janë kampionatet më të forta dhe më dinjitoze.